Gafordja. Për Gafordën duhet të dini se tani do të ishte për të bërë më mirë në çdo gjë, por në fakt ka shumë shpresa që Gafordja do të arrijë aty ku duhet, me çdo gjë që dëshiron dhe manifeston. Nuk ka asgjë për të shqetësuar për Gafordet. Ju e dini se ku po shkoni. Fokusi më i madh do të jetë ekonomia. 15 ditë që parë muaj do të japi mundësinë e stabilizimit të ekonomisë dhe zgjidhjes së gjithçka që ju dëshironi. Kështu që kjo do të jetë koha më e përshtatshme një periudhe që do të ndodhin fenomene se duket se ndikimet do të jenë në shijen tuaj me favorite shumë të mëdha në vendime shumë të rëndësishme në punë dhe karrierë, si dhe me një ndikim shumë të rëndësishëm që do të jetë një takim bashkëpunimi me ujore akrep, të cilat do të jenë shijet më të mira të orkatërisë, të cilat në fakt do të jenë shumë të favorizueshme në botën profesionale të gafores. Është koha dhe momenti i dur i pozicionimit planetar për të arritur synimet tuaja. Ju jeni një person që jepni shumë shanse dhe rëndësi të gjërave më të mëdha dhe ndryshimet që do të keni përgjatë këtij muaji janë historike, të mëdha dhe vetëm pozitive. Në çështje shpirtërore dhe spirituale, lidhjet me ujor dhe peshore në ditën e dytë do të jenë me vëmendje dhe nuk duhet të nxitohen.